Një dukuria pa parë ka përfshirë Kosovën që pa bëhet gjithë një më e madhe, çdo natë nga stacioni autobusëve të Prishtinës, po largohen me qindra qytetarë drejt Evropës, i gjithë opinioni i ka vënë syrin këtyre qytetarëve që ikin nga Prishtina, por nuk janë vetëm nga kryeqyteti që po largohen. Ata tashmë kanë gjetur shumë kanale nga ku po marrin drejtimin për në Evropë. Njërë ndër pikat më aktuale të stacionimit të migrantëve kosovarë është Hungaria. Autoritetet e këtij shteti vazhdojnë të përballen me val të pabesueshme të hyrjes së kosovarëve në territorin e saj, shumica të cilëve duan të kthehen në Kosovë për shkak të kushteve të rënda të vendosjes si në Hungari ashtu edhe në Gjermani. Zyra e migracionit të Ministrisë së Brendshme Hungareze citohet të ketë konfirmuar për mediat kosovare se vetëm deri me 25 janar të këtij viti në Hungari janë regjistruar 6000 kosovarë. Kjo çon numrin e azilkërkuesve kosovarë brenda 3 muajsh në 24000 veta. Aty pasi mbahen 2 ditë e 2 netë në qytetin më të afër Seged, kosovarët dërgohen në Budapest, ku u tregohet se në cilin kamp duhet të shkojnë. Këtë veja Prishtines ka parë edhe familje të rinjë që bredhin gjithë natën në për Budapest pa ditur se çfarë janë duke bërë. Disa me gjithate përfundojnë në Gjermani. Shumë emigrantë kohët e fundit ka në Berlin, ata thonë se asë në Gjermani a nuk është si e kishin menduar dhe mezi presin që të kthejnë në shtëpitë e tyre në Kosovë. Në raportin më të ri mbi zhvillimet tremujore në Kosovë, sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon ka shprehur shqetësimin mbi migrimin e popullsisë nga Kosova. Fatkeqësisht braktisja vendlindjes është aktualizuar edhe në viset etnike shqiptare në Malin e Zi, madje edhe në Ulqin. Por kjo vërehet sidomos në shkollat e zonave rurale, ku po zvoglohet numri i nxënësve të imase, sidomos në kraj ku janë mbyllur disa paralele të ndara fizike me që kanë mbetur pa nxënës si rezultat i emigrimit.